Të mërkurën është zhvilluar mbledhja e këshillit bashkiak në Durrës me pjesëmarrjen e 36 antarëve. Fillimisht janë miratuar në parim 16 pikat e përcaktuara në rendin e ditës. Shumica e projekt vendimeve kishin të bëni me procesin e rindërtimit, dërsa kishte edhe dy raporte, njëri për turizmi dhe tjetri mbi punën e këshillit bashkiak. Mbledhja u drejtua nga kryetari i këshillit bashkiak Ani Dyrmishi, ndërsa si përfaqësuesi bashkisë ishte nën kryetari Gentian Kalimi. Një nga pikat që kanë gjallur diskutime ka qenë ndarja e sipërfaqeve të plazheve. Raporti këtij viti do jetë 70-30% në favor të privatit. Përfaqësues të opozitës sollën në vëmendje shqetësimet e qytetarëve që e kanë të vështirë të gjejnë hapësira për të pushuar. 70% e plazheve do të jenë në funksion të biznesit dhe 30% do të jetë në dispozicion të publikës. Faktikisht, në bashkinë e Durrësit, si pas të raportime që në programe të bashkisë, neve në tjilë ce periudë kemi qenë në nivelin e 46%. Pra, 60% pjesa private, pjesa publike, 20%. Dhe ajo që nga propozohet në plan, është 20% në jetë pjesë publike, 50% në pjesë private. Disa parcela publike, për dikush që e ka shpinë të këtë uta, më ku shkët për këtë një dirija, në jetë pjesa që është caktuar si pjesë publike. Për këte, ne sugjeruam, nuk e di se sa mund bëhet pjesë e këtij projekti, pa më dofta në shifë edhe për projektet për vitet e ardhshme. Një zgjidhje që për bashkinë do të ishte e vështirë për të administruar, por, tham, via e parë që parcelizohet kundrejt sipërfaqeve ndaj bizneseve, dhe të ketë mundësi që të gjithë vijës ujit, në brezin fundor, pra mas të ketë marrë biznesi, të jetë mundësia dhe të ashtë publik. Pra, mas të jetë i parcelizuar, si që është tani në parcela, në cilë janë shfundarë, një parcelë dhe në plashën të uta, një në kolonia, një në liriria, por të jetë gjithë vijës brevetare në pjesën fundor, një apo dy rjeshta të jenë në funksion të publik. Kështu brenda plazheve që ti thua të parinë të lejt plazhe publike so mos për këto moshën që nuk mendoj që jemi në fakt që ta realizoj këto të lejt kësaj kategorie të këtyre kursarëve të një moshe që nuk marrë do çadrave, nuk marrë do autobusit në makinën dhe shku më lart, të lejt këto plazhe afër qytetit që ku kanë akses dhe shkojnë ta bëjnë ata plazhe. Këto do sugjerova. Në vijimësi, mbledhja nuk u shoqërua me debate, projekt vendimet e përcaktuara në rendin e ditës u miratuan me shumicën e votave të antarëve pjesëmarrës.